nga qyteti që mbaj unë mend, është monumenti pari Tiranës po. Që është futur midis shalve të Hotel Plazas. Dhe kjo është që nga një kur pushteti i paras dhe tarifat që paguajnë ndërtuesit blejnë administratorët publik me çmimin e shkatrimit të historisë qytetit, ky është pushteti i paras që na prish klimën, na e zhbarin, na shkatron historinë.